4 vjet më parë, Kryeministri Rama e kishte bindje që do të rilinte edhe Vlorën. Të njëjtën bindje ka edhe sot. Sot jam edhe më i bindur se Vlora do të bëhet ajo që e ndërruan. Ata që ngritën flamurin këtu në Vlorë dhe ajo që ndërroni dhe shpresoni ju dhe gjithë bashkëpunëtarët tuaj. Në qytetin Jugor, Kryeministri bëri bilancin e 3 viteve të gjysëm qeverisje. Nuk pretendon se janë bërë mrekullira, por një gjë është rënjosur sipas tij në mendjet e njerëzve. Në 3 vjet e gjysëm ne kemi dhënë provën se ajo që thuaj për çerek shekulli me radhë, se ky vend nuk bëhet, nuk është e vërtetë. Ne kemi provuar se Shqipëria mund bëhet. Të rinjtë dhe vlonjat ju kërkojnë jo vetëm votën e tyre, por edhe të familjarëve dhe miqve që i rrethojnë, madje edhe atyre demokratë. Edhe ata që për një arsye apo për një tjetër kanë besuar Partinë Demokratike. Mos i lini vetëm, mos ju ktheni kurrizin. Janë motrat dhe vëllezrit tanë, merrni dhe garantojni që Partia Socialiste është shtëpia e përbashkët. Kritikëve që i kanë drejtuar gishtin për vonesën e punimeve për përfundimin e lungomares në Vlorë, kryeministri u premton se frytet e kësaj pritjeje do të ndjehen që këtë vit me rritjen e turizmit, punësimit dhe vlerës së shtëpive. Madje ai u thotë se edhe ëndrrën e tij për të ndërtuar një aeroport në Vlorë do ta realizojë. Jo një pistë turistike, po një aeroport rajonal. Një aeroport për njerëzit dhe për mallrat, një pol zhvillimi, ekonomie, punësimi që do ta bëjë Vlorën një nga qytetet më të vizituara të Mesdheut. Opozita nuk është mundësi zgjedhje sipas kryeministrit Rama, pasi i kanë shpallur lufte gjithë botës. Megjithatë, as kjo dhe as bllokimi i rrugëve nuk janë arsye sipas tij që të lëkundet nga thirrja për zgjedhjen në 18 qershor. Në 18 qershor. Si me ata, si pa ata, ne do votojmë. Në 8 qershor, si me ata, si pa ata, ne do fitojmë.